është përgatitur në konservatorin e Romës dhe ka marrë pjesë në shumë skena me përmasa ndërkombëtare. Ka fituar edhe festivalin e 52 të këngës në radio-televizionin publik shqiptar dhe në ka përfaqësuar në Eurovizionin e vitit 2014. Por Hersi Matmuja është nga Kuksi dhe 25 vjet më pas është rikthyer në Vendlinje, ku gjeti edhe rënjët e saj dhe ka vendosur që të sjell një projekt artistik dhe të realizoj ëndrën e saj me këtë festival dhe Gjallica International Festival, ku thur ëndrat e saj në Kukës dhe me kuksianët. Jam shumë e lumtur sepse pavarësisht vështirësive të pandemisë, të gjithë problematikave që mund të ketë një organizim live, ka shumë energji pozitive në këtë festival dhe jam vërtet shumë e lumtur për këtë gjë. Gjithë atmosfera është një fest, edhe gjithë njerëzit po japin më të mirën për ta realizuar sa më mirë këtë festival. Është konceptuar në trinet, nisi me natën e këngës së lumës, sjell në kohë pacenuar vlerën e saj. Un kam qenë gjithmonë e ikur. Un 5 vjet që i kanë Tiranë, nga Tirana në Romë, nga Roma pastaj në gjithë Evropën, gjithë botën për koncerte dhe të mungon shumë shtëpia, të mungojnë rrënjët. Dhe në momentin që un i ndjeva, tani i kam kapur fort dhe nuk dua t'i lëshoj, dua vetëm t'i lartësoj sa më shumë tjetë e mundur. Importante credo che ngjarjet të tilla janë të rëndësishme sepse tregojnë një tjetër fytyrë të qytetit. Muzika shqiptare është shumë e pasur dhe larmishme ndryshon nga jugu në veri. Është një pasuri dhe siç e keni transmetuar brez pas breze deri më sot, duhet të vazhdoni ta bëni ta mbani në jetë, ashtu siç po bën edhe Hersi. Muzika e Kuksit është muzika e veriut Shqipërisë, edhe shumë ndryshe në muzikën që kemi në jug. Ne kemi sopolifoninë, kemi një muzikë lloj tjetër. Ktu keni një ritëm shumë të fortë, keni monodin, kurse sopolifonia vlonjat është ndryshe. Për mua është një zbulesë shumë e bukur. Dhe rëndësia e më e veçantë e këtij aktiviteti është promovimi i folklorit lumian, jo vetëm në Kukës, brenda Shqipërisë, por edhe jashtë kufive shqiptare. Në fakt, ky shtrat nuk shterr. Vitet e fundit, mjaft rinj janë kthyer në zëra përfaqësues të muzikës, kanë përballuar mjaft konkurse ndërsa vijojnë të rriten në Kukës me mësuesit e tyre të parë. Është një motivim shumë i madh për ne, sepse edhe pse mund të shkosh sado larg, përsëri kthehesh tek vendi yt dhe besoj se është një zgjedhje shumë e mirë dhe që do të ndan vlej shumë për një të ardhmë më të mirë. Kishim nevojë për një aktivitet të tillë, sepse ka të bëjë me këngët e vjetra lumiane dhe është diçka shumë e bukur, mendoj. Edhe jam shumë e lumtur që na ka marrë dhe neve vajzave që të jemi pjesë e këtij festivali. Motivohem shumë, kam shumë dëshirë që ato të bën të kthehen në këngë moderne që edhe adoleshentët kuksian vazhdimisht i dëgjojnë, se tash i dëgjojnë vetëm rap. Duhet sa më shumë, domethënë kështu lloj festivalesh edhe shpresojmë të jetë i përvitshëm. Aktiviteti The Gjallica International Festival organizohet nga Iliria Trio e përmbështetet nga SDI, Elias Mazlum dhe Armida Rikaj, si dhe Bashkia Kukës.